Tekniku i kombëtarës shqiptare Gjani De Biasi ka publikuar listën me 22 futbolist për takimin miqësor të 15 nëntorit kundër Bielorusisë që do të zhvillohet në Antalya të Turqisë. Trajneri italian ka rikthyer pas kaq kohësh në skuadër dy sulmuesit Edgar Çani i Karpit, i cili nuk po përjeton një formë të mirë me skuadrën e tij, dhe Armando Sadikun e Luganos, për një kohë të gjatë i paktivizuar në Zvicër, në përpjekje për t'u larguar gjatë verës drejt një skuadre të re. De Biasi ka dhënë një shans përsëri të rinjve El Said, Hysa i Empolit dhe Ledjan Memusha i Karpit. Në mënyrë të çuditshme, numri 1 i bankirës shqiptare ka lënë jashtë kësaj miqësoreje dyshen që po shkëlqen në Bullgari te Litex Lovec, Jurgen Gjasula dhe Armando Vajushi, por edhe golçënuesin e FSV Frankfurt, Edmond Kaplani. Duket se ka filluar revolucioni i emrave të vjetër që nga kjo miqësore me lënien jashtë të Armen Dallkut, Ervin Pulkut dhe Debatik Curit. Në takimin kundër Bielorusisë nuk janë grumbulluar edhe Ergys Kaçe me probleme kohët e fundit tek PAOK, por edhe portieri Samir Ujkani. Për këtë takim, edhe pse miqësor, De Biasi ka afruar emrat më të rëndësishëm të skuadrës, përfshirë edhe dy prurjet e reja, Loret Sadiku i Helsingborg dhe Ermir Lenjani i Sengalen. Kujtojmë se ky është takimi i parë i De Biasit me përfaqësuesin shqiptare pas rinovimit kontratës me Kuqezinë.